Po çfarë treneri je ti, Allah ile? Trener i Superligës po del në Facebook. Po mirë është me shikus. Kjo është shumë e ronë. Na po folëm, a din qysh? Na folëm na vo. Po me bu mos provu me këto, ti a din çka do me thonë kjo, ej, a, na nuk jena vedije. A din çka ka? Kjo mëre, kjo është shumë e ronë, ej. Moni kësi sene, mos u prekni me kësi sene, se këto sene janë ndishme, këto sene e kanë lonë njerin me vjetë pa gjumë. Moni se një fjallë, leto me shumë Facebook. Na mujna me fol këtu se si na provu Zoti, inshallah s'na provon kurrë. Po mu morë me kësi sene trenerat. Unë e shoh plot trenera. Ja ka lëshu, ma ka lëshu, ja ka i atina e ka morë kjo referi, ma ka bu këto. Po çfarë treneri je ti, Allah ile? Trener i Superligës po del në Facebook. Po mirë është me shikus. Se kom veç për Tahirin, për gjithësi. Merrne rastin e Alban Dragushës. Ja heki kapelen. Kur se kum pas që u donë me anku, kur se kum pas që ka fol me dikon. Që, ta mujti Ballkanin të shukot. Tak, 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 punëtor, Rami Sadik, super trener, e morën mu bo qefi që po e jecin lojtar. Po ja nis nesër mas nesër mu morë për Facebooka, kërka s'ka mu konë hiq. Unë e qitë mendim pe jepi, tash e kom gabim as e kom, na jena këtu për me jep mendime. Mu konë kryetor, kur treneri jam Facebook s'kish pas qelë, disa të është në ekipën tem. Secili, del, është secili trener e ka profilin e vet. O, pse çfarë po them unë, e lehtë është kjo. Secili trener e ka profilin e vet edhe identifikon diçka. Ne e dim, ne e dim Tahiri që mas do ndeshje për shembull del reagon, ne e dim që Ismeti mas do ndeshje del nuk është e drejtë. Aty far Uku Leci ky tjetër. Ne e dim ato. Unë po, mendoj që për mendimin tim nuk është profesionale. E përdorin në po duhet me ditë me çfarë me përdor rrjetin social. Guardiola e përdor, ti tha Guardiola e përdor për sukseset e klubit vetat. Nuk e përdor më mirë me refera, absolutisht e ndalueshme. Ancelotti e përdor. Te Tahiri s'mundesh me bo ato, se është vetë drejtor, vetë Jo, jo, nëse okej, unë e dha këto si mendim se gjithkush e kanë etikën e vet, e kanë kodin e vet, e kanë politikën e vet. Për shembull, në klub te na nuk mundet me dal kërkush me fol në media pa një autorizim. As lojtar, as trener. Shumë klube. Nuk është që ta marr vesh një rast si futbollist. Edhe po Prishtina i ka bu këto rene. Unë kur sepse... punu n'Zhelezniçar s'ku mujt me jep një deklarat vogël, as për gazet, as për kur gjëjsh, për kur gjëjsh s'ku mujt. E kum pas rrepsisht ndalume. Të ka psu dënimi, atëherë me marrë kokën, 10.000 marka jep një deklarat. Hajt jep ti deklarat. Tash treneri del jep deklarata në Facebook, në Instagram. Këto janë çështje që rregullohen prej klube po, brenda me politika, procedura të brendshme, dhe s'mundesh me dalë. Edhe mesazhin e plot, ta shohim mesazhin e plot që trajneri Tahir Batatina i ka shkruar pra gjyqtarit Fatlum Berisha, çdo ndeshje je kundër Llapit, tre ndeshje më herët anulove golin, VAR-i ta pranoi goli i rregullt, sot anulove golin e rregullt, por ruju dihet se ka Zot njëherë të ka shiku të shikon prap edhe ma keq.